Makina me mas 50 kg që le me shpejtësi 10 m për sekundë, si pas një trajektore vijë drejtë, fillon të frenoj dërri s'andalon. Nëzitimi i lëvizjes është minus 1 m për sekundë 4 rërë, njëstoni forcën e fërkimit të makinës dhe koeficientin e fërkimit të makinës me rrugën. Nëzitimi i rënjës të lirë 10 m për sekundë 4 rërë. Kërkesa e dytë një soni zhvendosjen e makinës nga qasti i frenimit dër i ndalon. Nga të dënat e ushtrejmit, na duhet së pari të ndimojmë me një figurë. Figura improvison një situat në të cilën për aqesim mbështetësten horizontale në të cilën ndodhet makina, Në qastin filestar, makina është duke ecur me shpeci vë një 10 m per sekund nga e majta në të djathë dhe në basti ka përshkruar një farë rrugë të cilën do taj gjejmë në kërkesën e dytë, makina është pozicionuar diku më tutje më djathtas, dhe ka ndaluar. Çka do të thotë që shpejtësia e saj në fund të lëvizjes është bër 0. Shkaqet e lëvizjes dhe shkaqet e frenimit të makinës sigurisht që janë forcat. Prandaj fillojmë dhe i vizatojmë ato në situatën e parë. Fuqia e rëndesës, fuqia e kundërveprimit dhe fuqia e fërkimit. Po kështu edhe në situatën e dytë të njëjtat forca, rëndesa, kundërve primi dhe forca e fërkimit. Me qënë se makina lëviz me një nëzitim negativ, pra vlera e nëzitimit është minus një metrë për sekundë katëror, kjo do të thotë që vlera e shpetësisë shpejtësia në fund të udhëtimit është më e vogël se shpejtësia fillestare, shka do të që trupi kryen lëvizje drejt vizore një trajtësisht të ndryshuar të nga dalësuar. Lëvizja me nëzitim për makinën na udhë drejt zbatimit të formullës së ligjit të 2 të njëtonit, i cili shkruhet, forca rezultante është e barabart me më her A këtë ligjë të Newtonit që përzgjodhëm pra ligjë cili thot nëse mbi trupin vepron forca dhe rezultantja e tyre është e ndryshme nga zero atëherë trupi lëviz me nëzitim e hapim formullën e ligjit të dytë të Newtonit duke shkruajtur në të të gjitha forcat që veprojnë mbi trupin, forca e rëndesës, kunder veprimi dhe forca e fërkimit. Këtë liqë të një tonit që shkruajtëm, do të projektojmë si pas një sistemi boshtesh të zgjedhur më parë dhe të shënuar në kratë figurës. Boshti x-eve nga e majta në të djadhë dhe boshti y-eve vertikalisht për lartë. Projektojmë në boshtin e x-eve, forca e fërkimit negative, dhe kjo forc është e barabart me produktin më her A. Në boshtin e ypsilonëve, forcat e projektuara janë forca e kundërveprimit pozitive, forca e rëndesës negative, shuma e tyre zero. Pra, këto forca e njëra tjetërën, që ka dëtë thotë që kundërveprimi është i barabart me forcën e rëndesës, është i barabart me më her gë, madje dhe duke zëvendësuar vlerat numerike, ne mund të gjejmë që forca e kundër veprimit është e barabart me 500 N. Kërkesa A e ushtrimit të thotë, në gjeni vlerën e forcës të fërkimit të makinës. Për këtë, ne do të përzgjedhim ekuacionin e parë të projektuar pra në boshtin e x eve dhe në këtë ekuacion, forca e fërkimit është e barabart me m her a. Zëvëndësojmë vlerat numerike, masa 50, nëzitimi i dhenë, minus 1, dhe gjemë forcën e fërkimit të barabart me 50 njëtonë. Po kështu, në këtë kërkes të ushtrimit, duhet të gjem edhe koeficientin e fërkimit. Ne dim më herët që forca e fërkimit njësohet me formulën my her forcen e kundurve primit. Këtu me veqim shkronje, nëzjerim koeficientin dhe njësojmë me raportin forcë fërkimi përmbi forcen e kundurve primit. Zëvëndësojmë vlerat e gjetura më parë për forcën e fërkimit vlerën 50 N, për forcën e kundurve primit vlerën 500 N, thjeshtojmë një sin dhe koeficienti është thjesht një numër. Në këtë rast, koeficienti i fërkimit është i bërabart me 0 presje 1. Kjo ishte kërkesa A. I këthe hemi u për të zgjidhur kërkesën B. E cila thotë? Njësoni zhvendosjen e makinës nga qasti i frenimit dhe risa ndalon, pra do qim zhvendosjen. Për këtë, na vinë në ndim ekuacionet e lëvizjes drejt vizore një trajtësisht të ndryshuar. V2 në 4 or, minus V1 në 4 or, është e barabart me 2 që shumë zon A që shumë zon X. Pra, e pa njohura është zhvendosja X. Me veçim shkronje, x-i është i barabart me v2 në 4-orë minus v1 në 4-orë për mbi 2 her nëzitimin. Zëvëndëstojmë vlerat numerike, kujdes, shpecija e 2 është 0, shpecija e par 10 në 4-orë 100, kujdes, nëzitimi është negativ minus 1 dhe nga veprimet e kryera gjejmë që zhvendosja që ka bërë trupi që nga qasti kur filon, dheri sa a i ndalon, është 50 metra. Pra, vlerat e gjetura për kërkesat e ushtrimit janë. Forca e fërkimit 50 N, koeficienti i fërkimit 0 për isinje, dhe zhvendosja që ka kryer makina është 50 metrë.